Miqt Prizmës. Sot u nxita nga një shfaqje e vogël sigurisht në rrugë për të krijuar një narrativ time, një opinion timin përmi Shkodrën e cila konsiderohet ose e konsiderojnë pjesa më e djathtë, më e antikomuniste, më anti po them socialiste e regjimit të diktaturës, e cila nuk do që të heqë pikërisht dorë nga disa ngjyrime, disa veprime, disa kultura që vijnë, thojse e them, pikërisht nga diktatura. Po shikoja një çift i cili me karrocën e fëmijëve, me biçikletë për dorë ecin rrugë. Vetëm në Shkodër ecin në rrugë. Njerëzit në Shkodër ecin në rrugë. Është një ngjashmëri si dy pika uji me diktaturën. Atëherë mund të ecin në rrugë sepse nuk kishte makina, nuk lejonte askush makina. Kalonte një makinë gjysmore. Ç'i kuptim ka sot të ecësh në rrugë kur janë trotuaret? Ecin në rrugë. Një nga mënyrat e tjera të asaj trashëgimnie është e folura nga njëri trotuar në trotuarin tjetër me zët lart. Po ofruar me njëri tjetrin, po ti po ama çao, ku e ti shku? Nuk ndodh këto qytete të tjera kjo, po ndodh vetëm në Shkodër. Është karakteristikë e asaj kohe. Edhe kohës më përpara. Në Shkodër nuk heqin dorë. Po tjetër karakteristikë se Shkoda nuk ka provuar kur pluralizëm. Me ramin e komunizmit, në Shkodër, pushteti gjithmonë ka qenë i dal nga një parti. Pushteti vendor. I dal nga po e njëta formë e veprimit. Me interesa po thuaj si në atë kohë, por atëre komunistët e një antikomunistët. Atëre du t'ishe komunist që të zije postet, të bëje edhe kulturën, të bëje edhe... Të shi duhet ishe antikomunist që t'i kishte postet, merje, drejtorit, merte. E njëta punë, si në komunizëm, pa përfilur fare talentin e meritokracin. Bile, në një farë mënyrë e meritokracia është parë më e qartë në diktaturës e satani, por kjo është një diskurs tjetër. E pra në atë kohë, sigurisht që është bërë arti madhë, është bërë, kanë gjerë artistat mëj, artistat meritum. Janë gjerë për shemë nga lagje gjuadorit e cila sigurisht është një nga mëtë persekutuarët. Por një kosisht kanë gjerë edhe 13 artista merituar edhe 4 artistat popullit. Në diktaturë, nga ajo lagje. Po, është e vërtet, nuk mund të mohojmë dhëtë. Sigurisht ka nxjerë edhe sportistat mëj. Që zorë se i nxjerë do të artistat e mëdhej tani, zorë se i nxjerë do të sportistat e mëdhej tani. Atletë mëdhej ka nxjerë dhe i kote fundit. Reziston, janë individ, rezistojnë. Sigurisht që Shkodra nuk do të ndalet në atë pjesë të tegratit të saj, i cili sigurisht që rrjedh nga Tirana, rrjedh nga mendimi kriminal si pas meje në Tiran, për ta kthyer qytetin që i thonë bastioni demokracis, qyteti antikomunizmit, e sigurisht i tillë është, nuk ka qytet që i ka rezistuar, është dënuar më tepër, qytet edhe krahin më tepër se sa Shkodra. Ka të dënuarit e shumët në komunizm, të internuarit e shumët, të pushkatuarit e shumët. Bile, nuk ka vetëm antikomunist, ka dhe komunist të dënuar nga komunistat. Por që kur mblidhen bashkë, pastaj bëhet qyteti realisht më antikomunist. Ka priftat pushkatuar, o gjallarët pushkatuar, të futur në përburgje. Dhe ky peng të shi, vjen si ajo mënyra për të dalë me biçikletë për dorë në rrugë, bashkë me fëmijë dhe karrocën e fëmijës në rrugë, vjen e transmetohet në demokraci.
Se sigurisht në demokraci nuk kanë vendosur një rrugë bicikletash, dhe bicikleta prap në Shkodër vazhdon të qarkullojë si në diktaturë, pengja saj kohe, në rrugë. Po sot rrugë qarkullojnë makinat. Si mund qarkullojnë dhe bicikletat? Sepse as kërkush nuk është kujdesur, dhe ato që kanë bërë si rrugë bicikletas është e vërtet, si janë rrugë bicikletas. Sa kanë ngatruar trafikun duke larguar edhe post parkime që ka nevojë për parkim makinash, qytet. Pra është një kaos më dyshje, I cili sigurisht është imponuar nga Tirana nga Selia Blu edhe Selia Rose Pink dhe tani Viol, por që nuk është përballur edhe nga qytetarët shkodranë, ato janë kërcënuar, janë friksuar, janë trembur. Pjesa më e madhe ka nikur. Janë zëvendësuar me prurit e reja, pa ata duan një farë kohë të fillojnë e të bëhen njerëz të cilët respektojnë virtytet e qytetit, karakteristikat urbane të tij. Sigurisht që nuk është faji I tyre, ata do ta zgjidhin pra problemin, po është një periudhë kohë e cila sigurisht që duhet kaloj për të bërë qytetarët real të qytetit. Ai penguja sa I kohë, nxjerrja e Shkodrës në periferi, në provincializëm, është synimi I dhe faj sigurisht I dy selive në Tiranë, kryetarëve dhe tanishëm, por faj edhe I qytetit. Faj I partijës demokratike këtu, politikiste, partijës socialiste, sigurisht edhe I partijës socialiste. Janë të dyja bashkë. Jetojnë bashkë, janë një qytet bashkë, veprojnë bashkë, ngjizen bashkë, aprovojnë bashkë, shajnë bashkë, pinë bashkë, dehen bashkë, edhe pastaj ndahen veç kur vjen puna për t'i bërë keq Shkodrës, kush I bën më tepër se tjetri. Shkodra fatkeqësisht jeton me të shkuarën e saj. Jeton me po ato marrëzira e emrimesh politike, me po ato luftë klasash e transplantuar në trupin e demokracisë në mënyrë perfide, morboze. Dhe tani është e humbur. Është e humbur ekonomikisht, është e humbur kulturalisht. Tash Shkodra nuk ka më një këngëtar të madh, ka mbetur vetëm me Elaidën që ka ikur. Rik Noqi që sigurisht është brezi im, nuk ka lidhje, është produkt I diktaturës. Dhe sigurisht ka humbur humorin, ka humbur teatrin e madh, ka humbur estradën. Por ruan atë ecjen si në diktaturë, në rrugë. Ka humbur lavdinë e saj kulturore, dhe po humb për ditë. Trashëgiminë duke humbur puset, duke humbur dyert, duke humbur rrugët, duke humbur fasadat. Dhe ka ruajtur emrimet politike. Ka ruajtur deformimin politik për demokraci. Dhe I quan veten antikomuniste. Në të vërtetë imitojnë komunistat, po duke quajtur veten antikomunist. Dhe këtë e bëjnë në mënyrën më folklorike, më të shëmtuar të mundshme. Më të degraduar. Kurse ata në Tiranë qeshin. Ata në pjesë të jugut të Shqipërisë, po kryesisht në Tiranë. Ba, Shkodra, si keni mbetur ju. Ba, sa keq jeni. Shkone bizedon, keq Shkodra, e? Ba, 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 si jetoni aty, mor. Bizedonim edhe në një tjetër që sa po ka zbritur nga shpelat, si të jugut edhe të veriut, thot. Për që bëtë ati në Shkodër, kam që dhe Tiranë që ne. Shumë keqë, ba, ba, qa bënë aty, pa pse rini aty? Dhe sigurisht, Shkodranët e partitokracisë këtu,
lumpen proletariati që kanë marrë në dorë politikën, veprojnë që kjo gjendje të vazhdojë. Kjo gjendje të burojë nga Tirana, të eksperimentohet në Shkodër, të shkatrohet trashëgimia, të shkatrohet kultura, të shkatrohet ekonomia, e t'ju bëhet qefi gjithë farë maskarajet edhe maskareshet, të cilët e kanë urryer print e tyre, gjyshat e tyre, dikush prej tyre ka ardhur edhe ka pushkatuar ke zalli I Kirit mas 45-s, dikush edhe sigurisht I vjen keq, dikush e ka urrejtje patologjike, dikush nuk ka urrejtje patologjike, dikush e do shumë Shkodrën, e adhuron, po kur vjen e shikon sigurisht që është I Zotit dalloj edhe në mirëmbajtjen e saj, urbanitetin e saj, degradin e saj, sidomos me 7 vitet kriminale të një femre të quajtur Vërtana Ademi, cila e morën qafë qytetin, dhe që ishte sigurisht përdorimi I politikës. Në një anë, Partisë Demokratike me 100 koka dhe 100 shpirtra, dhe të shpirtra të ndyrë, në anë tjetër Partia Socialiste, ajo në Tiranë e këtu në Shkodër, që I mbante ison për të rënduar akoma më tepër situata. Kështu po vazhdon Shkodra. Të ecin rrugë të makinave, dhe njëkohësisht të bërtas si një laborator, si një vend eksperimental, se që mund të ndohë kur demokracia aplikohet në mënyrën më të poshtër të mundshme të saj. Mi një qytet. Dhe që mund të ndodhë kërë qytet e pranon, nuk e refuzon. Vazhdon të jetoj në dy kohë. Në kohën reale kërë egziston, të mendoj, të veproj, dhe të sugjistinohet prej kohës që ka kaluar. Tjetë peng I dy kohëve dhe mos jetoj një kohësisht të dyja në mënyrë të ndarë, po qoftë edhe të përbashkët. Duke ngatruar me njëra tjetërën, duke fyer veten kulturalisht, politikisht, filozofikisht, duke humbur kulturë, duke humbur arsim, trashëgimi, duke nxjerrë në majtë saj burra dhe gra të korruptuar, jo të qytetruar, të pamerituar, që nuk e duan Shkodrën, që në thelbe e urrejnë atë, por e drejtojnë. E kjo është një nga fatkesit më të mëdhaja. Që të them? Do dalë tani, do hypi bicikletës prap, do shof 10 skena tjera, ku njerëzit kanë trotuar dhe ecin rrugë. Ku akoma nuk janë mësuar shumica të ecin vizat bardha. Ku vazhdojnë ta shajnë atë kohë, diktaturën dhe të veprojnë spakut në çështjet urbane, në çështjet e emrimeve, në çështjet politike, njësoj si në diktaturë. Kur dje thoshin komunistët, dhe ta bëjnë komunistët, dhe sot me gjithse e dinë mirë bëllë, janë zhgënjyer, dhe ta bëjnë antikomunistët. Shkodra ka 30 vjetë që jeton fatkesin e saj. Fatkesin që nuk ndahet dot nga diktatura, keq interpreton demokracin, duke mos hyrë në demokraci. Shkodra është vetëm qytet që nuk ka pluralizm në Shqipëri. Është pothuaj si në diktaturë. Dhe kjo është për të ardhur keq, jashtë të zakonisht keq.